Në vitin 2016, kandidati Donald Trump mori presidencën pasi fitoi kolegjin elektoral, ndonse rivalja Hillary Clinton fitoi votën popullore. Por çfarë është kolegji elektoral? Kur qytetarët votojnë për presidentin në zgjedhjet e nëntorit, ata votojnë për një grup elektorësh nga shteti i tyre, të cilët më vonë hedhin votën për kandidatin që ka marrë më shumë vota në atë shtet. Ky është kolegji elektoral, i cili përveç emrit nuk ka lidhje me arsimin e lartë. Nëse presidenti Trump fiton një shtet, grupi i tij elektorëve në atë shtet do të votojë në kolegjin elektoral. Nëse shtetin e fiton Joe Biden, grupi i tij elektorëve fiton edhe votat e kolegjit në atë shtet. Elektorët janë kryesisht njerëz partiak, të cilëve mund të besohet për të votuar për kandidatin e preferuar. Në historinë amerikane, më shumë se 99% e elektorëve kanë votuar për kandidatin që ka fituar shtetin. Kjo sipas arkivave kombëtare. Çdo shtet ka numër të barabartë elektorësh me anëtarët që ka në Kongres. Distrikti i Kolumbias ka 3 elektorë, asa ka dhe shteti më i vogël amerikan. Pra, shtetet me popullsi më të madhe kanë më shumë elektorë. Si rezultat, ato marrin më shumë vota elektorale. Kolegji elektoral ka gjithsej 538 elektorë. Fituesi i zgjedhjeve duhet të ketë më shumë se gjysmën, pra 270 vota elektorale. Presidenti do të inaugurohet më 20 janar 2021.